Mjekët me specializim privat nuk kanë as status ligjor të rregulluar e as sigurim shëndetësor, po që se vendosin në vend që shteti vetë të paguajnë për specializim, në atë rast ata e humbin statusin e mjekëve amë. Ata me specializim shtetëror ndërkat që ankohen për shumat që i nënshkruajnë, që do të thotë se në rast të se heqin dorë nga specializimi, duhet që institucionit që i dërgon për specializim t'ja kthejnë paratë të 10 fish. Shuma, thonë ata, rrinë madje deri në 150.000 euro. Kjo është vetëm një pjesë e problemeve me të cilat çdo ditë ballafaqohen mjekët specialist në shëndetësinë maqedonase. Aleksandar Karovski, specialist i ortopedist, thotë se në ligjin për mbrojtje shëndetësore ekziston specializim pune që u mundëson mjekëve që njëkohësisht edhe të punojnë edhe të specializojnë, por thotë se ata si mjek kanë probleme me fondin shëndetësor dhe me mënyrën se si fondi interpreton ligjin. Iako posti kako zakonska mozhnost, se ushte ne im se dozvoluva na tie. Edhe pse ka mundësi ligjore, megjithatë ende nuk u lejohet atyre mjekëve, sidomos mjekëve am që janë në ndonjë specializim. Këto, edhe pse kanë vendosur të sakrifikojnë ditën e tyre dhe të punojnë edhe nga 16 orë në ditë, përsëri nuk u lejohet. Ndërsa në anën tjetër, duhet të paguajnë 1.600 euro në vjet për specializim. Në Ministrinë e Shëndetësisë, ndërkaq, me anë të një njoftimi u përgjigjen se i kanë të njohura kërkesat e atyre që janë në specializim, por ende nuk kanë ndonjë zgjidhje konkrete. Ministria e Shëndetësisë është e njoftuar me kërkesat e këtij grupi të specializantëve dhe për këtë temë veçse është biseduar me përfaqësuesit e shoqatës së mjekëve specialist në kuadër të seancave të forumit rinor shëndetësor dhe të diskutimeve publike në lidhje me ndryshimet më të fundit të ligjit për mbrojtje shëndetësore, të cilat në segmente të caktuara kanë të bëjnë edhe me sistemimin e specializimit. Për momentin po shqyrtohen disa zgjidhje të mundshme, një pjesë të cilave janë të propozuar edhe nga vetë ata që janë në specializim. Presim që së shpejti të definohet një zgjidhje optimale e përbashkët në përputhje me mundësitë, me qëllim që të përgjigjemi drejt kërkesave të atyre që janë në specializim. Bëhet fjalë për rreth 800 persona që ndodhen në specializim e që çdo ditë ofrojnë ndihmë mjekësore, këto në qoftë se specializojnë privatisht për dallim nga ato me specializim shtetëror, në atë rast nuk marrin kurfar kompenzimin në para, e po që se bëjnë ndonjë gabim, atyre u pëson dënim, njëjt sikur të ishin të punësuar. Oh, we're gonna make it.